Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se erdhët në A2 Debat. Në një kohë kur shumë media prestigjioze po i kushtojnë vëmendje dhe kohë televizive situatës në Shqipëri dhe protestave dhe bojkotit të opozitës, Rama jep një intervistë në Rai Uno përballë gazetarit Bruno Vespa, zgjedhur prej tij si një mënyrë për të pastruar imazhin e ndotur të Shqipërisë, si thot ai, nga zhvillimet e fundit. Duket se shqetësimi më i madh i mazhorancës këto kohë është imazhi i vendit në botë, pasi kaosi frenon investimet dhe turizmin. Në një kohë kur ndërkombëtarët po japin përkrahje pa kushte qeverisë dhe dënojnë aktin e djegjes mandateve nga opozita, duke se parlamenti do të plotësohet nga një opozitë e re, ku vetëm në seancën e dieshme parlamentare u betuan 4 deputet të rinj. Në deklaratën më të fundit, kryedemokrati Julian Basha pranon se dialogu mes tij dhe kryeministrit provoi se ishte i dëmshëm për vendin. Me mua sonte në studio për të folur për situatën është Dhurata Çupi nga Partia Demokratike dhe Julian Zyla, analist ekspert komunikimi. Mirë se erdhët. Mirë se gjeta në A2 Debat. Sot zoti Julian Basha është takuar me zëvendës ambasadoren e Shtetet Bashkuara të Amerikës. Çfarë është diskutuar në takimin mes tyre? Nuk ka pasur një zbardhje të themi të bisedës. Po, fakti që në protestat e Partisë Demokratike dhe situata politike aktualisht në Shqipëri është bërë ose ka kaluar për te kufijve si situatë dhe një krizë e përgjithshme në vendin tonë, ne nuk mund ta mohojmë që ka një krizë politike dhe e sjell kryesisht nga qeverisja e kësaj mazhorancë në 6 vite, ne nuk mund ta mohojmë që ka një regres në qeverisjen e vendit, ka një regres në ekonomi, në keqeverisje, ka një regres në investimet në vendin tonë, por ajo çfarë është sot e rëndësishme është që kemi një regres të madh në atë çfarë një vend demokratik duhet ta ketë, lirinë dhe demokracinë e një vendi. Ne sot jemi kuazi një shtet diktatorial, në kuptimin, unë shikoj reagimin tuaj, në kuptimin që po shkojmë rreth një shteti ose një qeverisje me një parti dhe që është shumë e dëmshme për vendin tonë. Prandaj është ajo, absolutisht nëse ka parti në gjithë spektrin politik në 29 vite tashmë në vendin tonë me një vokacion të qartë europian është Partia Demokratike. Dhe nuk mund ta mohojmë që sigurisht Partia Demokratike është e shqetësuar nga situata politike, por dhe sigurisht ashtu siç dhe Partia Demokratike janë edhe alatët tanë europian dhe sigurisht dhe përfaqësuesit e qeverisë amerikane, që konkretisht janë përfaqësuesit e ambasadës amerikane. Se çfarë është diskutuar nuk marr përsipër të them, nuk kam qenë aty, por sigurisht situata politike në vendin tonë ndodhet në gjendje të rëndë dhe gjithë partnerët tanë janë të shqetësuar, ashtu siç vetë qytetarët tanë janë të shqetësuar për këtë situatë. Kështu që qeverisja duket se nuk po ka asnjë reflektim ndaj situatës. Julian, po dëmton vërtet imazhin e Shqipërisë opozita me veprimet e saj? Ka pasur reagim sa mirëpirku të iglitares sot? Apo është normale të protestosh? Sepse edhe në vendet e tjera protestohet, por nuk ngrihet njëri të vetë thotë u dëmtua imazhi i Francës, për shembull, apo. Këtu protestuan edhe studentët. Dhe askush nuk u shqetësua për imazhin e Shqipërisë. Përkundrazi, unë do kisha pasur shumë dëshirë që lajmet se si studentët pastronin sheshin pas protestës të ishin përkthyer në të gjitha gjuhët e botës, për t'i treguar njerëzve se si është rinia shqiptare. Por unë nuk do ta egzagjeroj për të thënë që protesta e opozitës po prish imazhin e Shqipërisë, sepse siç e tha dhe ju, është e vërtetë që e drejta për protestuar është e shenjtë në një demokraci, por unë besoj që imazhin e Shqipërisë e prishin ata persona, pikërisht ata individ që shkojnë dhe i vënë flakën gomave. Është kaq banale dhe kaq e thjeshtë gjëja. Pra, imazhin e Shqipërisë e prishin pamjet e një proteste që krijon idenë e protestës jo paqësore. Sepse në fundit protestat kanë qenë paqësore, nuk është se ka pasur përplasje, domethënë është përdorur gazi lotësiellës për të evituar dëmtimin e institucioneve dhe për të evituar përshkallëzim të situatës, por që sepse në fundit gazetarët dhe fotografët edhe gjithë shikojnë të kapin kulmin e situatës, dhe kulmi kur është një gomë e djegur, një gjë kaq banale, por kaq e dëmshme. Kështu që, pra, jo protestat e opozitës, por pikërisht ai personi që i vë flakën gomës, ai po e prish imazhin e Shqipërisë. Në vendet e tjera ju kanë vënë flakën dyqaneve, makinave. Po, dhe ju garantoj që në Paris, në atë periudhë kur ka protesta, turizmi do ulet.
nuk stopon, sepse është e pamundur stoposh turizmin e Parisit, për më tepër nëse biletat për shembull janë prerë më përpara, nëse rezervimet janë bërë, ti lekët i ke harxuar, kështu që shkon edhe thjesht bën kujdes, interesohesh, pyet ambasadën e vendit tënd, edhe kujdesesh që të mos përballesh në ato. Por unë do bëja një përgjigje hipotetike të pyetjes që ju i bët zonjës Çupi, lidhur me takimin midis zotit Basha dhe zëvendës ambasadore, sepse situatën në Shqipëri e dim të gjithë. Por edhe Shtetet e Bashkuara në diplomacinë e tyre janë deri diku konsistent. Pra, mund të rrezikonim duke imagjinuar diçka ose duke hedhur një hipotezë se çfarë mund të ketë ndodhur. Unë mendoj që shumë ndërkombëtar, dhe duke nisur pra nga Shtetet e Bashkuara, janë të shqetësuar për këtë precedent, sepse në vende si Shqipëria shpeshherë është prishur rendi publik. Pra, kemi pasur protesta, kemi pasur përplasje, si edhe në Paris, pra. Por në këtë rast nuk kemi të bëjmë me prishje të rendit publik. Kemi të bëjmë me prishje të rendit kushtetues. Dhe në qoftë se këta deputet që lanë mandatet dhe gjithë kandidatët në lista që kanë vendosur të mos i pranojnë, nuk zvendësohen me të tjerë dhe krijohet një parlament i ri, që politikisht është absurd. Domethënë politikisht është absurd, domethënë ata janë përfaqësues të partive që thonë ta nuk janë përfaqësuesit tanë. Pra çdo gjë është surreale, pothuajse. Është një opozitë moral, të themi. Po, ata, por ligjërisht ata ose do e mbajnë në këmbë parlamentin, dhe po nuk e mbajnë, nuk e di se kush është më keqe. Këtë po mundojmë të them. Ta mbajnë apo të mos e mbajnë. Nuk e di nëse është më keqe të kemi një parlament me një opozitë që qëndron aty vetëm për shkak të rregullave ligjore që e lejojnë të gjë, ata kanë të drejtën e tyre sepse janë në listat e vendosur nga kryetarët me në bazë të reformës kushtetuese të famshme. Tani kryetarët më vjen mirë deri në farbike sepse zbulojnë që nuk janë aq autokratë sa çmendonin, se lista pas ka dhe ca efekte perverse, por politikisht do ishte absurde. Ndërsa nëse kjo protestë në thonjza e opozitës, pra djegja e mandateve, funksionon, mund të jetë akoma më e rrezikshme sepse është një precedent që ti nuk e kontrollon dot më. Pra i bie që një parti politike ose disa parti politike të barabash, pra opozita, pakica i bie, me gjithë respektin, nuk e them në kuptim denigrues, pas ka të drejtë në çfarëdo lloj momenti të anulojë institucionet. Dhe thotë, unë dua zgjedhje parakohshme dhe i dua tani. Dhe nuk do ta bëj as me protesta popullore, as me të mbushur mendjen, as me duke u mbushur mendjen njerëzve që vendi është në krizë dhe njerëzit ngrihen edhe realisht kemi diçka, por do ta bëj duke duke u vetë zgjesuar, duke u larguar nga këto institucione dhe duke detyruar ty politikisht që të krijosh institucione të reja. Dhe ky është një precedent që ti se kontrollon dot më vonë, sepse ne nuk është bërë dhe nuk e dim se ku mund të çojë. Dhe ndaj mendoj që ky është shqetësimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe kjo është arsyeja pse ata e kërkojnë Bashës. Politika është okay, bëni politikë sa të doni, bëni protesta, bëni dialog, bëni marrëveshje, por mos shëmbni atë që ata e kanë ndërtuar për shekuj me radhë, që është madje në një vend si Shqipëria ka nevojë vetëm për forcimin e institucioneve. Për forcim, jo për shëmbje të institucioneve në këtë mënyrë kaq të thjeshtë deri diku. Ajo çfarë unë në fakt do të shtoja lidhur ose do të saksoja lidhur me atë që sot mediat e quajnë imazhin e prishur të vendit tonë. Në fakt në këtë duhet jemi gjithë një zë dhe jam absolutisht kundër kësaj propagandës qeveritare që ne protestat demokratike të opozitës dhe të mbarqytetarëve shqiptar na prishkan imazhin e vendit tonë. Imazhin e Shqipërisë tashmë e dim se perceptimi i përgjithshëm i shumë vendeve europiane është imazhin e Shqipërisë po e prishin ministrat e korruptuar, po e prishin ministrat kapur në flagrancë me krimin, po e prishin ministrat marrë me trafikimin dhe me drogën. Këta ministrat po e prishin ministrat në cilët pafund relacione ndërkombëtare shkruajnë të zezën mbi të bardhë që po jepni koncesione jashtë çdo kriteri dhe limiti, po rrisnin borxhin publik. Këto janë çështje dhe raporte sensitive që prishin imazhin e Shqipërisë, ashtu siç ne nuk mund mbahemi në këto 6 vite që ka pasur një turizëm të shtuar dhe që po e prish ajo goma e djegur. Ne duhet të reflektojmë ndaj asaj gome të djegur. Ne duhet të reflektojmë sepse goma e djegur nuk u dogj as në brenda institucionit, u dogj në rrugë, është një formë proteste. Janë qytetarët, janë
Në fakt, media ndërkombëtare në fakt përpos gomës së djegur, ata e kanë trajtuar si një revolt të shqiptarëve të mbledhur aty me mijëra shqiptarë ndaj një parlamenti të rrethuar me polici, dhe ajo goma e djegur nuk e ka bërë keq askujt. Keq imazhit të Shqipërisë i ka bërë patjetër kjo keqeverisje, keq i bën korrupsioni dhe perceptimi që qeverisja jonë është e korruptuar, keq i bën perceptimi që ne kemi ministra tashmë të larguar për shkak të aferave korruptive, për shkak të përfshirjes në krim, për shkak të përfshirjes në drogë, për shkak të shtimit të numrave të koncesionit apo të marrëdhënieve publik-privat pas një kriter. Këto janë imazhet e Shqipërisë. Ne nuk kemi dalluar për turizëm në këtë mënyrë, nuk i bën keq. Nëse ma lejoni shoqërinë si këshill, ju duket tani sikur po kundërshtoni faktin që një protestë e tillë mund të dëmtojë drejt për drejt, realisht, nuk ka fjalë tjetër, turizmin. Unë ju bëj vetëm një pyetje. Po se ju e shtruat si protesta e mbar shqiptarëve. Protesta e mbar shqiptarëve që janë ngritur me mira shqiptar, janë bërë njësh tashmë opozita qytetarë shqiptar, ndaj kësaj keqeverisje, ndaj kësaj qeverisje. Dhe ne ta thjeshtësojmë që këto protestat e shqiptarëve në një demokracie tashmë të rënuar, një vendi që pretendojmë kemi pjesë e Europës, dhe ne ajo goma e prishur në një i vën plaka. Jo, nuk e prish imazhin. Nuk prish imazhin sepse ne sot ndërkohë nuk kemi dëgjuar në asnjë media që paska prish imazhin e Francës. Po ju a them unë pra që merrem me komunikim. Ju a them unë që ja t'ju bëj një pyetje të thjeshtë. Është ditur prej kohësh ose thuaj prej kohësh, njerëz që lexojnë lajme ndërkombëtare që janë shumë të pakt, në krahasim me ata që lexojnë politikë lokale. Po, janë shumë, imagjino ndërkombëtare, dhe gjithmonë është ditur që Egjipti mund të ketë pasur probleme, mund të ketë pasur korrupsion. Por nuk besoj që ky korrupsioni që ju po flisni që po hajt po e marrë të mirëqenë që ekziston në Shqipëri. Dhe nuk mendoj që ka filluar para 6 vjetësh. Dhe nuk mendoj që ka filluar para 6 vjetësh. Zonja Çupi. Çdo thot ne jemi sot pas 6 vjetësh qeverisë ne diskutojmë sot. Po ka korrupsion, çdo thot që ka pas korrupsion dhe nuk ka filluar. Unë kam luksin ta them. Kështu që ndërsa kur filluan protestat në Egjipt, me gjithë faktin që ato mund të kenë qenë të mira për demokracinë. Pra këtë mund të thoni ju që është një efekt ansor që duhet ta përballojmë në të mirë të vendit. Nuk duhet ta thjeshtëzojmë imazhin me një gomë jo mor. Ne duhet t'i japim rëndësinë e duhur asaj proteste. Për çfarë dalin qytetarët atje? Për çfarë dalin qytetarët në protestë? Për çfarë dalin? Po absolutisht dhe këtë, sepse imazhi është i cekët zonja Çupi. Nuk po themi që mediat ndërkombëtare merren thellësisht me problematikat dhe shkaqet që çuan në këto protesta, mira shqiptar çohen këmbë, ne merremi me gomën e djegur. Ne duhet jemi shumë serioz në këtë dhe shumë sensitiv. Përfaqësuesit e mazhorancës në studion ne kemi pikërisht e imazhi. Po që është vërtet. Flasim për gjërat e tjera që zonja Çupi mund të Ne sot kemi regres në demokracinë e këtij vendi. Ne sot kemi pushtete në një dorë. Ne sot nuk mund të ndajmë. Më thoni një analist sot që mundet të pranoj që sot ekzekutivin, gjyqësorin dhe legislativin i kemi të ndarë. Ne sot drejtojnë nga një dorë. Atëherë pse nuk prisni reformën drejtësisë zonja Çupi? Po ç'lidhje ka reforma drejtësisë? Ka, sepse ajo do të ndajë pushtetet. Më falni, çfarë do bëj PD-ja për reformën drejtësisë përveç se atë që bëhet që e votuat dhe që për mendimin tim duhet votoni edhe hapat e tjera që janë. E kemi votuar. Më falni, ne votuam reformën. Ne marrim kështu. Vjen Lulzim Basha në pushtet. Çfarë do bëj Lulzim Basha më tepër se sa sepse kemi të bëjmë kemi të bëjmë me kryetarin e partisë që deri kur ishte në pushtet akuzoi për kapjen e drejtësisë. Tani do vi prap kjo parti, po këtë herë nuk do ta kapi drejtësinë. Nuk jam dakord me argumentin tuaj. Ne ju e mbani mend shumë mirë investimin tonë në reformën e drejtësisë që Partia Demokratike më herët. Jo. A ka qenë ky perceptim? Jo, perceptimi, më fal, në 29 vite, Partia Demokratike do vinë pushtetet do drejtojë si një vend europian. Ju a ka thënë do drejtojmë me program, do drejtojmë si një vend demokratik europian. Nuk mund të gjesh, Më fal, çdo thot kjo këtë herë. Ne sot kemi një kryetar të Partisë Demokratike, kemi një lider të opozitës, i cili ka Shqipëria janë në regjim hibrid.
Dhe regjimi hibrid do me thënë që ka rotacion dhe nuk ka zgjidhje probleme politike. Ju po kërkoni vazhdim të rotacionit dhe unë mendoj që njerëzit kuptojnë që nuk po kërkojmë vazhdim të rotacionit. Ne po kërkojmë të shëmbim të lloj keqeverisje. E ka trajtuar në mënyrë të vazhdueshme zoti Basha si lider. Zoti Basha ka thënë të shëmbim sistemin ndërkohë që është vetë sistemi. Është 50% e sistemit të zoti Basha dhe Partia Demokratike. Mision kur nuk keni për krahjen e ndërkombëtarëve? Për krahjen e ndërkombëtarëve unë sigurisht që duhet. Atë unë fillova diskutimin këtu që ne jemi partia në gjithë spektrin politik në gjatë 29 viteve jemi partia me vokacionin më të madh europian. Sigurisht ne kemi partnerët tanë europian dhe euroatlantik dhe sigurisht që kemi partnerët më të mirë dhe më të besueshëm ndaj tyre, sigurisht që jemi konsultuar me to. Mund të ketë zëra të veçantë dhe absolutisht secili ka mendimin e vet. Ne kemi nisur një rrugë në cilën tentojmë të çojmë Shqipërinë ta shlirojmë nga vargojnët e po themi të një mbytje demokracisë, të mbytje të lirisë në vendin tonë, një keqeverisje që është në ditët më të vështira dhe një krizë të madhe që ka vendi jonë. Ne nuk mund ta mohojmë sot që vendi jonë është një krizë. Sigurisht që ka qenë shumë i vështirë vendimarrja për të djegur atë zhargonin për djegur mandatet. Është absolutisht i vështirë. Ne e dimë përgjegjësinë e asaj çfarë kemi marrë. Por midis një gjendje politikës aktuale dhe vendimarrjes tonë, sigurisht ne kemi zgjedhur vendimarrjen tonë gjithmonë në qëllimin e mirë. Mendoni se keni vënë të parë interesin e vendit apo interesin e partisë? Absolutisht interesin e vendit. Absolutisht interesin e vendit. Absolutisht interesin, jo, nuk jam dakord. Absolutisht interesin e vendit. Lulzim Basha do vi në karrikën e kryeministrit vetëm me zgjedhje të lira dhe të ndershme dhe për sa kohë ky kryeministër nuk është në gjendje të bëjë zgjedhje të lira dhe të ndershme. E provuar tashmë në 20 vite, ne kemi zgjedhur këtë rrugë absolutisht në të mirë të vendit dhe në të mirë të asaj çfarë ju keni shqetësim të imazhit të vendit jashtë. Okej, me që jemi tek imazhi ende dhe një pyetje të fundit, nuk e di nëse e ke ndjekur intervistën e djeshme te Porta a Porta me Bruno Vespën të kryeministrit. Lajmet rreth saj. Lajmet rreth saj, pati goxha buj, i shërben pastrimit vërtet imazhit të Shqipërisë një intervistë të tillë, si duket si lëvizje PR-i. Pastrimi është fjalë shumë e madhe. Unë shiko, në komunikim ka një hierarki efektivitetit të elementeve dhe pamjet që po shikojmë mbrapa janë më të fortat. Pra, as fjalët e kryeministrit nuk e pastrojnë dot, këtë që po ndodh tu, dhe as ajo që thotë zonja Çupi që ne imazhin e kishim të prishur sepse kishim korrupsion, pra as lajmet edhe këto gjërat abstrakte që njerëzit si vënë si fare, sepse unë lajme rreth me gjithë respektin do kisha dëshirë të vija ta vizitoja, por rreth një vendi Bosnjë-Hercegovinës, për shembull unë se di ka, domethënë e imagjinoj sepse është në Ballkan që mund të ketë probleme me korrupsionin, por nuk lexoj lajme për Bosnjë-Hercegovinën. Ku është korrupsioni, cila është qeveria, cila është opozita. Do lexoj nëse aty do ndodhte diçka ngjashme. Por nëse aty do kishte protesta të këtij niveli dhe ky është kompliment për Partinë Demokratike, nëse po themi të këtij niveli, pra një mbështetje deri në një farë pike të njerëzve, kjo do dilte në lajme dhe është shumë e thjeshtë për të përthithur nga njerëzit. Dhe ti këtë e mban mend dhe as atë që thot kryeministri Rama dhe as pretendimet e opozitës lidhur me se si janë gjërat nuk ngjisin, nëse do flasim për imazhin. Sa i përket pjesës politike, pastaj unë kam thënë shpesh dhe e mendoj vërtet që Partia Demokratike duhet të vendosë një raport më të mirë, të paktën aspektin e komunikimit me të vërtetën. Çfarë dua të them? Njerëzit janë shumë më intuitiv se sa mendojmë ne. Dhe nuk mund t'i thuash çdo njerëzve dorëzojmë ne sistemin kur e ke fjalën për qeverinë aktuale. Qeveria aktuale nuk është sistemi. Nëse ti do të dorëzosh sistemin e para dhe ka një gjë shumë ironike këtu sepse kam studiuar qeverisë aktuale, çfarë përfshin ky sistem politik? Doni të bëj teorinë tani se çfarë sistemi politik? Jo teorinë, jo praktikën, jo teorinë. Jeni përgatitur besoj do të. Ju keni 24 orë. Në mënyrë figurative, ju keni 24 orë që keni dalë nga sistemi dhe po thoni tani që duam të dorëzojmë sistemin. Kishit kohë, keni 30 vjet, mund ta kishit bërë më të mirë sistemin. Që do thotë që mos fillojmë asnjëherë ne? Po jo, pra, po nuk funksionon kështu. Dhe do të them një rast, Kjo ishte kupa mbi cilën gjithçka derdhet më nëse do vazhdohej. Në Spanjë, kur është rrëzuar diktatori Franco, kur është bërë kushtetuta e re, forcat demokratike që fituan pushtetin kanë përdorur kushtetutën e Francos për të aprovuar kushtetutën e re. Pra, rregullat procedurale
i kanë marrë, kanë respektuar ato që ishin. Kupton? Nuk e kanë miratuar kushtetutën e re me një numër më të vogël se sa shtoshte kushtetuta e Frankos. Pra, nuk boshllëku void of power, boshllëku në fuqi, është i papranueshëm për demokracinë, sepse është i dëmshëm, sepse nëse ne themi që thjesht unë vendos të mos respektoj më rendin kushtetues dhe demokratik, qoftë me veprime të tilla politike, atëherë ti s'mund të parashikosh më asgjë. Dhe tani askush nuk arrin të parashikojë të ardhmen, imagjinoni që ata respektuan kushtetutën e personit që njihet nga gjithë bota si diktator, dhe ndërsa këtu po flasim për kushtetutën që vetë PD-ja ka miratuar në 2008. Po, kështë diçka nëse do të thoja me imazhin e pretenduar të Ramës që po rregullonte në Raj. E ndoqja të intervistën? Jo, nuk e ndoqja. Kam dëgjuar përmbledhje, kam parë mira komente sot të mira shqiptarëve. Në fakt ajo ishte imazhi edhe më i prishur i këtij kryeministri që na çoi në këtë drejtë. Dhe nga ana tjetër do shikoja një realitet që ne duhet ta pranojmë. Duhet ta pranojmë ne të tre, duhet ta pranojmë gjithë shqiptarët. Ishte një kryeministër që mbyll fjalimin në parlamentin e rrethuar nga mira policë, rrethuar mbas kordonit policor nga mira shqiptar që protestonin ndaj këtij kryeministri, ndaj kësaj keqeverisje, ndaj sistemit që e ka kapur fund e krye ky kryeministër, dhe shkonte të rregullonte imazhin për të detit. Pra, lente një Shqipëri të rrethuar nga policë, të rrethuar nga mira qytetarë që nuk e donin, dhe shkonte të rregullonte në një studio televizive, nuk ishte gjë më fyese për shqiptarët. Dhe ajo çfarë rëndoi më tej ishin mira komentat e shqiptarëve, të cilën kam përshtypjen që edhe na e prishën më shumë imazhin. Unë e filloj aty ku nis aty ku e filloj, kur ju thash që imazhi i shqiptarëve është tashmë imazhi i kësaj qeverisje, i kësaj keqeverisje, i kësaj qeverisje që ka komprometuar ministra me korrupsionin, ministra me krimin, ministra me koncesionet, ministra me partenariatin publik-privat. Kjo është imazhi jon, dhe këtu duhet të insistojmë të rregullojmë këtë imazh lidhur me këtë. Nuk e prish imazhin protesta e mira shqiptarëve. Përkundrazi, ne këtu para europianëve me protestat e shqiptarëve dukemi edhe më europian, dhe protestat nëse e rregullojmë pak imazhin janë pikërisht protestat e opozitës. Të mbyllim këtë pjesë të parë me imazhin dhe në fakt flasim në pjesën e dytë pas publicitetit për aksionin opozitar i cili ka dëmtuar qeverinë apo ka dëmtuar vetë opozitën që ka ndërmarrë atë publicitet, dhe kthehemi në studio. Jemi kthyer pra në studio, shumë opinionistë ndaj mendimin së fundi se opozita është duke bërë një vetvrasje. Edhe kryeministri duket komod duke shpërfillur këtë dhe duke lënë çdo gjë në dorë të ligjit. Profesorët e mazhorancës edhe në studion ton kanë konfirmuar që ne do të respektojmë ligjin. Çfarë do të sjellë ardhmja? Do të asimilohet opozita e vërtet dhe do të ngelemi me atë opozitën e re të kuvendit? Atëherë, fatkeqësisht për forcat opozitare, dhe kërkoj ndjesun nëse ka disa nota ironie, po e bëj thjesht për pak keqadashësi. Fatkeqësisht për opozitën, zbatimi i ligjit në Shqipëri është i lejuar. Dhe respektimi i ligjit dhe respektimi i procedurave në Shqipëri lejohet. Dhe nëse do ketë një forcë politike apo nëse opozita tashmë do protestoj pse po vijon të zbatohet ligji, duke pranuar në parlament njerëz që ata vetë i kanë vënë në përlista, do jetë një gjë shumë e vështirë për të argumentuar nga ana e opozitës. Unë jam shumë dakord me të gjithë ata që thonë që njerëzit që do pranojnë mandatet nuk mund të shihen si antar të partive në listat e të cilëve janë. Për këtë jam shumë dakord. Pra ata nuk mund të përfaqësojnë këto parti, por ata mund të jenë deputet për shkak të listave që këto parti kanë krijuar që para zgjedhjeve, dhe mund të jenë deputet ligjërisht. Kam dëgjuar disa herë domethënë që duhet bërë kujdes për procedurat se si po lihen mandatet, sepse mund të vijë një moment që PD-ja dhe LSI-ja thotë që jo, sepse nuk janë respektuar procedurat, kështu që nuk e njohin këtë, por që në këtë rast do ishte vështirë, pastaj duhet ishte një moment ku përfitimi, ky mund të ishte në një moment marrëveshje, për shembull, gjë që mund ta lejonte edhe Rama, themi hajde bëjmë gjëra tani sikur nuk u lan asnjëherë mandatet, por hir të marrëveshjes, dhe kjo mund të jetë mënyra ligjore se si
mund të rregullojmë çdo gjë. Por situata është kjo. Opozita ka dalë nga sistemi, themi, dhe ka vendosur ta bëjë lojën të gjithë në rrugë, pra komplet lojë politike. Pra është si një forcë e re, jo parlamentare, por shumë popullore, sepse normalisht janë mbështetësit, pavarësisht se zoti Basha nuk e kuptojnë që pas çdo proteste, në qoftë se i mbledh të gjithë protestuesit e oborri partisë së vet, rrezikojnë që shumica të thotë që okay, janë kaq shumë protestues sa që mund të futen te shtëpia e PD-s në fund fare, po thuhet vetëm se si kanë qerasur në fund. Pra domethënë dhe ai raporti me të vërtetën që thoja më herët. Kur thuhet për shembull shqiptarët ose qytetarët shqiptar, po duket që janë mbështetësit e PD-s. Dhe nuk ka asgjë të keqe të thuhet që mbështetësit e PD-s, shikoj sa shumë që janë galvanizuar, janë entuziazmuar kundër Ramës. Ndërkohë që kemi pas dhe momente të tjera të vështira, po ja ku është PD-ja kaq e fortë sa s'ka qenë prej kohësh. Për shembull, dhe kjo është një gjë shumë pozitive. Por un kam vënë një tendencë që PD-ja tenton gjithmonë të thotë një diçka më tepër se sa është e vërteta. Për shembull, nëse mund të ketë pas rastin, ku e di unë, kërkonte dorëshjen e një ministri, jo, ka kërkuar gjithmonë dorëshjen e Ramës. Nëse ka pas raste që të kërkonte një diçka që vetë shqiptarët e mendonin, PD-ja ka shkuar gjithmonë disa hapa më tepër dhe jo rastësisht kuptohet, gjithmonë tek dorëshja e Ramës. Dhe dorëshja e një kryeministri, përderisa nuk jemi në këto vendet perëndimore, që bëhet kollaj, ku makinisti i tramit për shembull nuk ndalon në mes rrugës të marrë presidentin e Republikës nëse nuk është tek stacioni. Vende në të cilat pra nëse ka një skandal të vogël jep dorëshjen një ministër apo kryeministër të Rama. President në Pra, Gjermani. përderisa jemi në këtë Shqipëri ku kemi parë pothuajse gjithçka, opozita duhet të jetë e përgatitur që dhe Rama ta luajë lojën deri në fund. Dhe po them, situata është kjo. PD-ja po e luan lojën në rrafshin politik dhe vetëm politik, pra i vë të gjitha fishat tek mbështetja popullore. Jo institucionale. Dhe pra jashtë institucioneve, jashtë sistemit, ndërsa Rama po luan lojën komplet në pjesën institucionale. Pra duke thënë që shteti duhet respektuar, ne jemi këtu po them legal, s'po them legjitim, meqense opozita pretendon që është një parlament i legjitim, por sërish, pra edhe ky elementi i legjitimitetit. Po ka që thjesht që nga ta bësh një parlament i legjitim, sa të vendosë opozita të lëj mandate dhe parlamenti u bë i legjitim? Se po t'jetë kështu pasaj, po sikur ta bëjnë të gjithmonë. Dhe unë e di se çfarë do thotë përfaqësuesja e PD-s, që tani gjërat janë keqe etj me radhë, po të ishin gjërat keq, ju garantoj që shqiptarët, dhe unë nuk po them që gjërat janë mirë. Tu ka kohë që gjërat janë keq dhe bravo. Por në vendet kur kjo gjë është e vërtet, zakonisht kryetari i opozitës nuk ka nevojë të shkojë të mbledh njerëzit në qytetet i thotë që shiko se do jemi super të nxehur në filan datë. Gjërat janë kaq keq sa që pas një muaji kemi protestë. Është e vështirë. Ne jemi një eksperiencë si opozitë rreth 6 vjeçare që në mënyrë të vazhdueshme, në mënyrë të përditshme, ne kemi denoncuar çdo aferë sa i qeverisim. Në mënyrë të vazhdueshme kemi thënë që, madje kemi qenë të parët, kemi thënë që ka trafik droge, ka korrupsion. Në mënyrë të vazhdueshme kemi thënë që gjërat nuk bën mirë. Në mënyrë të vazhdueshme themi që kemi varfëri. Dhe gjithmonë ka qenë përgjigjja që po dakord, po dhe ka të vendet evropiane, po do presim zgjedhjet. Kemi thënë në mënyrë të vazhdueshme, ashtu siç e tha ose Beodiri, nxezën mbi të barë që kishte 20% të votave të vjedhur. 20% sigurisht që ndryshon të gjithë, po themi, konfigurimin politik. Nuk u pranua. Dhe sigurisht opozita mbeti të bënte opozitë, denonconte në mënyrë të vazhdueshme dhe sot perceptimi po themi shumicës së shqiptarëve, pa dashur plasim në emër të 100% shqiptarëve, që sot jemi në këtë gjendje të keqeverisje, sigurisht është edhe fal, jo vetëm edhe, por fal denoncimeve të përditshme të opozitës dhe besimi qytetarëve që sjellin prova dhe fakte kur silleshin nga qytetarët pranë Partisë Demokratike. Diskutimi është kur mediat ndërkombëtare tashmë
filluan të përhapnin opinionin që jo vetëm pra mediat, jo vetëm perceptimin brenda vendit, por dhe mediat ndërkombëtare, filluan të sjellin prova, filluan të sjellin fakte, filluan të sjellin filmime, filluan të sjellin dhe u finalizua me raportin e Zërit Amerikës me dosjen e blerjes së votave. Nuk ishte thjesht një qark apo një bashki, apo një komunë, apo një fshat. Ishin blerjet kompromentuar votat në 4-5 qarqe. 4-5 qarqe që me llogarinë minimale bie rreth 10 deputet. Dhe rreth 10 deputet që do thotë që sot janë mazhorancë. Në momentin kur të mediat ndërkombëtare sjellin prova të shfaqin dosjen ku kompromentohen ministra apo kryetar bashkie, sigurisht që ne duhet bënim një veprim. A i kemi ezauruar të gjitha shkallët e reakcionit? Unë mendoj që i kishim të ezauruar të gjitha shkallët e reakcionit në këto vite. A ishte krijuar perceptimi që e vetmja formë është të djegim mandatet, sepse ne nuk kemi që bëjmë më në atë parlament, ku sa hershkonim çdo një ente më shumë se entja tjetër, ne fyheshim, ne denigroheshim, nuk merri parasysh asnjë iniciative e opozitës, asnjë diskutimi i opozitës, madje thyrjet edhe denigrimi i opozitës filloi të agravohej. Perceptimi shqiptarëve ishte ore, çfarë mund bëni? Madje edhe vetë opinionistët thonin që e vetmja rrugë e kësaj opozite është të djegë mandatet. Derisa do gjejnë mandatet, pastaj fillojnë të gjykojnë dhe të jenë skeptik. Derisa unë mendoj që nuk ka skeptik dhe unë nuk kam dëgjuar deri më sot opinionistë që thotë kanë bërë gabim që i kanë djegë mandatet. Sepse perceptimi e theksoj është që sot kjo opozitë sot nuk kishte më asnjë lloj rruge. Nuk ka më dialog, nuk kishte dialog, u tentua të bëhej dialog dhe nga dialogu nuk doli asgjë, përveç se zhgënjimit edhe abuzimit me dialogun. Kështu që ne ishim në një fazë që të gjithë, ne këtu kemi qenë, të gjithë opinionistët, mbar qytetarët kanë qenë dakord. Okej, kjo ishte e vetmja formë të djegim mandatet. Po çfarë të shkonim ne? Të shkonim si fasad. Të shkonim si fasad. Nuk dhe ju shikoni arrogancën e kësaj qeverisje. Në momentin që ne depozitojmë dorëheqjet, pa u zëvendësuar akoma me deputetin e radhës, ta ndërpresin gjithçka me deputetin. 2 ditë mbasi ne kemi dorëzuar dorëheqjet, është ndërprer gjithçka pa asnjë akt. Unë jam sot një deputete që kam dorëzuar detyrën dhe nuk kam një akt të largimit tim si deputete. Domethënë ne të gjithë jemi, unë jam një eksperiencë 23 vjeçare, emërohesh dhe largohesh me një akt të një institucioni. Pra, arroganca e këtij, jo, e kam te arroganca dhe ta vazhdojnë të jenë arrogant. Dhe perceptimi shqiptarëve sot është ne tashmë, jo vetëm ne si opozitë nuk ishim çfarë bënim dhe opozita është natyrale. Opozitën e kanë votuar shqiptarët, atë çfarë është sot opozitë, edhe me blerjet e votave. Ne ishim një opozitë natyrale. Nuk mund të konsiderohet opozitë deputetët e blerë nga mazhoranca. Shqiptarët kanë votuar listën e opozitës, kështu që ata janë pjesë e listës. Jo, nuk jam dakord me këtë. Se ju nuk është e përballeni drejt për drejt me. Ne do të japim seriozitetin e duhur kësaj pune, sepse po shkojmë në parlamentin që sot ka një, domethënë që nga data 25 shkurt, kemi një parlament. Po shkel ligjin shumica me këto procedura dhe me këto Patjetër, ka një kapitull të kushtetutës që parashikon mënyrën si merret mandati, si largohet mandati dhe sa deputet ka parlamenti. Mjafton të përdorim të kemi vetëm parlamenti është me 140 deputet. Dhe sot kemi 80 deputet. Parlamenti nuk duhet mblidhet. Parlamenti nuk funksionon parlamenti. Një deputet, parlamenti nuk është më me 140 apo jo? Po patjetër pra, zëvendësohet. Po patjetër të mblidhet, ndërkohë që është procedura. Ka kushte aty. Zëvendësohet direkt me sapo jep dorëheqjen, bëhen thirrjet publike dhe zëvendësohet. Më vetë zëvendësohet bëhet me 140. Më direkt se kaq shumë se diku e keni ju. Nuk po bëhet, pra nuk duhet mblidhet parlamenti pa 140 deputet. Unë flasim për një vend demokratik dhe ne flasim për të dhënë autoritetin e duhur. Ne flasim për të dhënë deputet. Nëse ky zotëria që është tani zëvendëson opozitën, tash ne po diskutojmë. Po qëndrojmë diskutimin një marrëdhënie të pjesëme me parlamentin. Parlamenti jam në diskutimin politik. Ne kemi ndërprerë gjithçka me këtë parlamentin. I ka 140 deputet parlamenti kur mblidhet? Jo. Jo, një sekond. I ka apo jo? Kur opozita bojkoton parlamentin dhe nuk paraqitet, i ka parlamenti 140 deputet kur mblidhet? Jo, më fal, ajo nuk e ka. Ne nuk kemi marrë vendim bojkotin në asnjë sa herë kur nuk paraqiten ata. Po, vetes flasim me koncepte tani. Në momentin që parlamenti ka 140, më fal, në momentin që parlamenti ka 140 mandate, pastaj është në voluntarizmin e secilit të jetë i pranishëm në seancë.
flas ka mandatin ai ushtron mund mos jetë seancën e parlamentit, por ai ka po sigurisht është me 140 mandate. Është e pazëncueshme me 140 mandate. Unë zoti futem fare mandatin se ne nuk ka diçka mandatin, ne dorëzuam edhe. Në qoftë se Juli që është deputete, bashkë me një shoqen e vet apo 4 veta, lën mandatet, i bie që parlamenti sipas jush nuk duhet mbritet më, se ka më 140. Po zëvendësohet, po ka kusht, po ka fati për të zëvendësuar. Po si pati 83, po si pati 140. Po patjetër, parlamenti është me 140 janë të respektuar afatet. Po zbatohen pra. Absolutisht. Jo, unë sot po them këtë, që parlamenti është ilegjitim. Parlamenti nuk ka 140 deputet sot. Kjo është po them. Po sigurisht është politik. O zonja Çupi, po çfarë ndryshimi ka nga mbledhjet kur ju nuk shkonit aty? Se ato ligje një lloj po miratoheshin dhe ju nuk shkonit aty. Nëse më keni ndjekur me vëmendje, unë e shtrova këtë në diskutimin e një arrogancë të pushteti, po them. Në momentin që këta sot mbledhin parlamentin me deputetët e opozitës të dorëhequr që nuk zëvendësohen, çfarë po bëjnë ata? Se çfarë po bëjnë ata? Vetëm për çfarë u mblodhen ata? Për të marrë 4, për të blerë 4 deputetë për të bashkuar, për të bërë një parlament. Ata janë një grup parlamentar, ju tani po ankoheni që pse deputetët nga lista tuaja, disa deputetë që pranojnë të marrin mandatin, edhe për këtë pas ka fajin Rama? E kuptoni që duhet rregulloni marrëdhënien tuaj me të vërtetën, me të vërtetën. Po sigurisht kjo është. Po pse Rama i vuri ata? Kjo është marrëdhënia me të vërtetën. Ne jemi nëse i paskin njerëzit kaq lehtë të blesh, të blesh. Fal, ne jemi në një gjendje, në një vendi jon, është një gjendje kritike dhe nuk mund të kthehet në një shaka, dhe nuk mund të kthehet në një ironi tuaj, që po zëvendësohen 57, jo më nuk e pranoj unë këtë gjithë njësoj dhe jo vetëm personalisht, por nuk e pranoj edhe si integritetin personal, por dhe si parti. Ai ka 43 deputetë që nuk e cënon dot, më fal, jo nuk jemi njësoj. Jo po jemi njësoj. Po pakita jemi opozita, ne kemi pranuar se jemi opozita. Më fal, po sigurisht që jemi njësoj si ata. Sigurisht që jemi njësoj si ata. Atëherë, më fal, nëse ju do pranoni që jeni pakitë sepse jeni më të ndershëm dhe më të pacënuar dhe shumica është shumicë sepse i kanë të vlera, atëherë s'na bashkon asgjë të bashkë. Se me qenë se zut në gojë media ndërkombëtare, duke bërë atë sqarimin që zëri i Amerikës ka dëshirë, unë jam thjesht ish punoj si zëri i Amerikës dhe natyrisht ato që them nuk kanë lidhje me qëndrimet e zërit të Amerikës, dua t'ju shpjegoj një gjë. Media ndërkombëtare si zëri i Amerikës, që besoj po i referoheshit, nuk e mbajnë veten si gjykata. Pavarësisht se ju po tentoni të shisni si të tilla. Unë nuk ju ndërpreva. Unë kam lexuar natyrisht materialin e zërit të Amerikës dhe aty thuaj që ka një dosje, pra në linja të thjeshta, ka një dosje në Prokurorinë e Republikës së Shqipërisë që përmban këto përgjime. Përmbajtja e këtyre përgjimeve është kjo. Tani, këto përgjime ngrejnë dyshime. Se e di çfarë ndodh zonja Çupi, jo vetëm në politikë. Po dyshime pse ne do presim vendimin e kësaj prokurores përgjithshme që kanë emëruar Edi Rama. Jo se nuk, domethënë se unë tentoni e kuptoj çfarë po tentoni të thoni. Domethënë nëse ju besoni atë çfarë qeverisja po e propagandon gjithë këto kohë, që ne të presim vendimin e gjykatës së prokurorisë. Nëse ju jeni kaq i bindur te kjo prokurori që e emëroi me 69 vota kjo mazhorancë, atëherë ja më lini ta them çfarë mendoj. Nuk kam fare unë, në qoftë se ju keni pretendime për, si thuash, profesionalizmin e prokurores së përgjithshme të përkohshme, mjafton, unë aq më keq integriteti, duhen prova edhe më të mëdha për të përdorur fjalë të tilla. Por në qoftë se keni probleme me prokurorin e përgjithshme të përkohshme, atëherë ju duhet ishi dhënë mish e shpirt për të bërë drejtsinë e re. Gjithçka kemi bërë. Gjithçka kemi bërë. Po më lini ta mbaroj. Mish e shpirt për të ndihmuar që drejtësia e re e mbështetur nga të gjithë vendet perëndimore të vinë në jetë sa më shpejt. Dhe kur kjo të ndodh, bravo. E votuam me 140 deputetë. E votuam me 140 deputetë. Votuam reformën në drejtësi, po se është me minutazh. Se do bëni të djegë mandatin në shtesë tani. Juli, zëri i Amerikës nuk ka dhënë ndonjë vendim. Dhe mua nuk më intereson prokuroria e përgjithshme përkohshme, por duhet të mësohemi që sidomos vendimet për politikën të mos marrë tagrin, me qenë se përdor këtë fjalë, vetë politika. E kupton? Pra,
unë e pranoj dyshimin, shqetësimet e opozitës për prokurorin e zgjedhur vetëm me votat e mazhorancës. Atëherë, unë si qytetar, këtë dua një shtet funksional, derisa drejtësia, reforma në drejtësi sepse e thotë Salani, gjeni guximin ta pranoni që opozita ka bërë gjithçka dhe ka kundërshtuar formën dhe mënyrën si u emëru kjo prokurore. Shikoni që një përgjigje tjetër, thashë çfarë të bënim tjetër ne? E di çfarë mund të bëni tjetër ju? Përveç se të vazhdoni të votoni të gjitha ato gjëra që gjoja votua me 140 vota? Jo, më votuam kështu në moment që kjo mazhorancë tentoi të devijonte nga se unë mbarasin ti përgjigjesha drejt për drejt, që ne votuam atë çfarë mund të bëjmë më tepër. Çfarë mund të bëni më tepër se sa sepse ai proces po vazhdon. Po ai proces do ndërpritet nëse ndërpritet parlamenti. Apo s'është kështu? Do ta votojmë me opozitën e re tash. S'është ata kanë emëruar prokurorin e përgjithshëm, kanë emëruar nëse bie ky parlament. A bllokohet dhe vonohet reforma në drejtësi? Kjo drejtësia që ju doni e pavarur nga Rama? Më fal, jeni të sigurt që ky parlament vetëm do ta dreqos këtë ashtu siç po tentojnë ta bëjnë reformën drejtësi. Nëse do kemi një parlament me vota të drejtë për drejta, me vota të shqiptarëve, jo me vota të shitura, aty do kesh deputet me integritet dhe do votojnë dhe do mbështesin reformën drejtësi. Unë kuptoj që është deklaratë politike. Unë kuptoj që është deklaratë politike, sigurisht që politik jam, por nuk është deklaratë politike. Nuk mund të vazhdojmë edhe 30 vjet të tjera duke ju dëgjuar ju të thoni të njëjtat gjëra, veçse duke ndryshuar vendet. Ky është i gjithë. Jo, më nuk jam dakord. Jo, nuk jam sistemit. Ja, ky është sistemi. Nëse të njëjta gjëra, unë tani të vetë të gjej arkiva, rrezik deputet. Ajo çfarë konstatohet është që shumica e opinionistëve bien në këtë gjëra dhe ne duhet të besojmë këto. Shumica e opinionistëve ju bieni në këtë kurthin që ju jeni njësoj. Opinionistët që ju jeni njësoj. Nuk jam, po absolutisht respektoj profesionin tuaj, nuk kam asgjë. Çështja është ne kemi për debat dhe unë po ju them, çdo tendencë e disa opinionistëve që tentojnë të përngjasojnë opozitën dhe mazhorancën, e keni gabuar, e keni gabuar. Njerëzit po vinë pafund, po njerëzit vinë aty ku votojnë. Më shumë ata që ju mund t'i ndani, ju ndoshta t'i ndani qytetarët. Ne nuk i ndajmë qytetarët, ne dim aty që kishte gjithë Shqipëria nga veriun ju, kishte intelektual, kishte fshatar, kishte punëtor, kishte të rinj pafund. Se ju po thoni sikur tjetër pamundur që meqense janë nga gjithë Shqipëria, s'janë nga TBD-s, pse s'keni ju filiale në gjithë Shqipërinë? Po shumë mirë, pse ju keni se kemi kompleksitet që Partia Demokratike ka mbështetës? Zonja Çupi, keni qenë 16 shkurt që thonë Rama ra. Madje kanë filluar njerëzit të bëjnë edhe ironi me këtë shprehje. Ka më shumë njerëz në pushtet, në protest apo që abstenojnë në zgjedhje, meqense që kanë gjithë shqiptarët me ju. Dhe ju duan juve dhe nuk duan këta. Unë mendoj që shumica nuk i do asnjë kam përshtypjen që në fakt ne duhet të jemi pak moralist dhe një vend demokratik dhe një vend që pretendohet që edhe ju si opinionist të doni më shumë vendin ton për ta dërguar drejt Evropës, për të hapur rrugën drejt Evropës. Ne duhet të jemi absolutisht të gjithë duan vendin ton. Pas ka dhe njerëz që kthehen atë. Çështja është po se janë mira që ikin, 500.000 ikin çdo ditë, 500.000 shqiptar, po ikin rinia, po ikin dhe këta thonë sillim turistët. Po shumë mirë, pra pse se vazhduat të politik deri të mbledhni kredit politike gjithmonë më tepër dhe pas 2 vjetësh kur të jenë zgjedhjet e përgjithshme, siç e fitoi Rama timonin e vetëm, do ta fitoni dhe ju. Gjëshi ndodhet çdo vit të botës. Po nuk e pranojnë shqiptarët, jemi në një regres, të tmerrshëm, nuk pranojnë demokratët mandatet në Amerikë, meqense ka hetim kundër Trumpit. Ka hetim kundër presidentit. Ja ta them unë në Amerikë. Në Amerikë ju e dini që para 2 javësh do ripërsëriten zgjedhjet një nga shtetet amerikane për 149 vota. Kush e vendosi? Opozita e vendosi. Po e vendosi opozita këtë apo gjykata? Po çon si ka? Do të vendosi gjykata pra. A e vendos gjykata gjëra. Po çon si ka? Unë po them që parimi. A më jep drejt ke morali që po ka opozita pra. Ti në zgjedhje me që më pak eksperiencën amerikane. Unë po të them para 2 javësh po ripërsëriten zgjedhjet për 149 vota. Ne kemi 20% votave. 20% votave janë me mira vota. Faleminderit që ishit në aty debat. Faleminderit ju që na ndoqët. Do të rikthehemi nesër në orën 18. Miru takofsh.